Në katin e 5 të këtij pallati, para fabrikat banojnë prindërit e Gazmend Çollakut, një apartament dhomë me kuzhinë i ndërtuar para viteve 90. Pak ditë më parë, nëna e tij deklaroi për gazetarët se ata jetojnë në varfëri dhe se djali i saj nuk ishte marrë me trafik droge. Dhe Çollaku jetonte i ndarë nga familja në katin e 11 të këtij pallati, në lagjin 6 të Durrësit. Në kontrast me kushtet ku jeton familja, Gazmend Çollaku bënte një jetë luksoze, siç e tregonte edhe vetë me këto foto të postuara në profilin e tij në Facebook. Çollaku kishte në pronësi makina të shtrenjta, të cilat sipas publikimeve dhe komenteve në rrjetin social i ndryshonte shumë shpesh. Nga ana tjetër, 34 vjeçari ishte pronar edhe i një skafi, të cilin rezulton sipas postimeve ta ketë blerë në vitin 2014, ndërsa orat dhe veshjet e shtrenjta shije në çdo foto. Hetimet për vrasjen e 34 vjeçarit, pavarësisht intensitetit të lartë, ende nuk kanë sjellë rezultate pozitive për grupin e hetimit.